Gjatë pushimeve në Maldive, Eduardi na tregoi barkun e rrumbullakosur të Arbana Osmanit. Në natën finale të edicionit të parë të Big Brother VIP Albania, moderatori Arbana Osmanin dau një lajm tepër të bukur të sajnë me publikun. Ajo tregoi se për herë të parë në kaq vite. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E ka moderuar këtë spektakël dy veta, teksa mbante dorën mbi barkun e saj. Arbana zgjodhi të jap kështu lajmin e pritjes së saj të ëmbël që bëri xhiron e rjetit, ndërsa urimet për të dhe Edi nisën që në transmitimin live të emisionit. Në rrjetet sociale nuk ka munguar foto dhe video të shumta nga pushimet që na kanë bërë zili të gjithëve. Teksa Arbana na tregon vazhdimir si e kalon ditën e saj atje me tre djemt, Edin, Jonin dhe Diellin. Megjithse i ka treguar të gjithëve se është në pritje të ëmbël, moderatoria ka preferuar dhe kësaj herë të mos ndajë në rrjetet sociale poza me barkun e rrumbullakosur, që po i rritet dita ditës. Mirë po publiku ka qenë tepër i vëmendshëm të kap çdo detaj dhe atë që donim të shihni me gjetëm në një postim të Edit në Instastory. Regjizori ka filmuar partnerin e tij dhe syt na shkuan tek barku i rrumbullakosur i Arbana Osmanit. Moderatoria se ka zbuluar ende për publikun nëse kësaj herë ka një vajzë apo sërish një djalë. Ndaj mbetet të presim për të mësuar.